Unë mendoj që Ismail Kadareja është njeriu më i shquar që ka vënë në relief identitetin europian të shqiptarëve, që nga veprat e para deri në fund. Pra, edhe në intervistat e tij, edhe në shkrimet e tij, edhe në diskutimet apo debatet që ka zhvilluar, ai ka mbrojtur idenë që Shqipëria i përket kombit më të përparuar europian, i ka përkitur prej kohësh dhe i përket dhe aty duhet ta ketë vendin dhe besoj se një nga të parët që ka zënë këtë vend në mesin e Europës është talenti dhe vepra e Ismail Kadarejës. Identiteti europian është vetë Kadareja dhe vepra e tij. Ai ashtu si të gjithë ata që duan këtë vend, e di se ku e ka rrënjën historike Shqipëria dhe ai prandaj ishte i pafyshëm si atë dheu i përjetshëm. Dhe rrënjët e kësaj ideje dhe kësaj maksime janë rrënjët i europianëve të Shqipërisë.